Jo më, hajt, hajt, pse, pse tash kena qitë sen të e zi, hajt, pse, qa? Ua djalë! Nale më muzikën, apo si jem zi? Nale muzikën. Pse, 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 hajt, pse më tani, hajt, qa është? Ai, ma. Apo han ti apo ha une? Ti. E, nale pra muzikën. Qa është? Ti vjen marrë, pse si jem ti të zi këtu? Na ka shti në burg? Pa milet ma i keq sikur shqiptarët në botë s'ka. Veç ku të fillojmë me bo muzikë edhe në vorrim tash ti. Komandant, tash në varrim, a vedin? Po. Nuk po shkojnë me muzikë, kështu me DJ po shkojnë. Edhe, ka dalë për komandant, pa i burgi për burra është. Ha, bel bëhet ti burrë mirë, burrë burrë fortë, ti as grusje bre. Po thua. Ti zi zoti vjetin zifta. Vallai komandant, që tash pe kuptoj, që tash pja di, shaka hjek Adem Demaçi. Se pa të ka shti burg Ademin, a? Jo, më jo, se ka shti, po po tham që a kom burg, a ja din shumë që ka në në burg, o titull. Ah, po, po, pe di, pe di, pe di, pe di. Po jo, ajo legjenda i ka qenë të sën që në dy ditë, be. A u rova ti, a? Raportin pis, shpejt! Zotri komandant. Urna. Njëri që raportoj. Po. Ushtria jonë fër. Po. Çdo herë, çdo herë u zgjerojke, u Po. zgjerojke. Tash më duket që shpesh po ngushtohet, e po ngushtohet. E pse, e pse? Se na ras mbiruc. Pa! Pa të në fillu me ndërtimin e kazerma me tulla cilkapori sepse verës fllad dimrit nxet, kështu që nuk e di në të marrë u shko të bo, raporton zëvendës komandanti i prangosur. Me pranga. Shka be desh, tham? Shka ki mëre? Shka be desh, tham? Pse më shka ki? 13 vjet në burg me najt pis. Sa? 13! Kuku, për mu! 13 vjet në burg! Kuku për ne, po çka bëjmë, më rapet për vete, se kam gole, po Trendelina, më qysh e vizitoj Trendelinën, o ne? E, po dolla. Gjykata, po të kujtohet? Po? Mi ka dhonë vikendet lira me shku mu në shpi. Ah. Ka pas kohë gjine, ma din? Gjine në qysh. Ku 13 vjet, çka banëm, për në komandant, çka banëm që na shtin në burg, ku? Kur gjo më në burg, hinë burrat e mirë. Po, a? Në Kosovë, po, hinë hajnat, lapjerës, mangupat. Po. Këta janë këtë burrat mirë. Fakt. A, a e din vete, ti të kafiqat, me pi kafe hin ti, Po. vjen i kerri mirë, din, e prek kë shokën, shokën. Këtu e më ki hajnë, e besoj çfarë cari është, ka bo pare. Po. Marrë më ko profesor, të na marrë më ko doktor. A o, që të patami kë? Homeri. A o, që të për Sokrat? Homer, thash, çfarë Sokrati tash? Filozof, diçka po, çka s'di gjo, burr. Ku komandant 13 vjet? Arrijet më 13 vjet në burg, po shka banëm pre komandant, alo, s'pe di shka banëm që na shtinë në burg. Po, gjykas po dok në unë tyja? Budalla, nuk di që kena bo. Malla, mu, ku mu kënaqë, sens, ku mu, ku mu kënaqë në burg. Pse çka ka lidhje e punë? Qysh mërë që ka lidhja, a di mërë komandant kuku për ne, a di për që ka me të marrë malli me po dritë me sy, s'ki me po. S'ki me po, de? 13 vjet komandant s'kena me dalë jashtë. Kjo e vallaj. A s'kem shka me hongër, a din mërë që s'mujna me po ma as televizion. A s'mujna me po këngëtare tëna të të drill. E, pa të drill, pa e mendon ku dish mas 13 vjetë ti. Po? E takon rrugë, bliona që rretin të vërmene Ismet Peja, o rrudhëm rrudhë. Po dhe ty s'po tani ne. Hiç, s'u ka manin, me hongër kem pa pare, me pi, me nejt, këtë pa pare kena. Po, valla me qaj, ti më 13 vjet kam me të marrë malli për bukë shpisë, komandant. E di! A di që kam me të marrë malli me hongër speca. Hajt, speca ka dhe në burg, po s'e po budall, hjet më kapet. Po thua? Po, ma që është ja gjinin që pas Po nuk e kam më për veti, s'u kam anin, po unë jam burrë, unë qëndroj. Po Trendelina që kam i boja, o gru 13 vjet me nejtë pa burrë. Që më budallo nuk merr vesh, më që më vendimi gjykatës, sa budall, qëre. Çka kjo? Vendimi Ajvan, i lejohet komandantit dal vikendeve për jashtë. Që kjo Po, është? po, E, po, po. që është menove ti? Çka është që ke letër që me? Çka është e letër? Që? Ha, manual për udhëzim, Shka të me thonë manual? me shpejtësi, kështu me minjas. Aha. Po. E, a di çka o dja Ivan? Unë çdo, unë çdo. Po shkruan këtu, na me shkru ushqimin çka na shkon për një muj ditë, me na ble gati me na pun bukë, me hangër me pina, me kënaq këtu. Ha, po, A ki e, laps? mirë, ki po, si që Hajde. ku më fshehtë dhe si. Hajde, drejt, drejt je. Hajde. Shkruaj ashtu. Shka me shkru, Çka po shka me marrim? shkru, shka- Shkruaj një thes sheqer. Një thes sheqer? Po atë he. A pa do këtë darsëm je këta? E po dalla ngo, 13 vjet o hajvan. 13. Ko, ko! He. 13. Pe shkruj dy, pra! Dy shkruaj. Ani... 13 vjet Trendelina pa burrë! Që budalla. Ku? Pa tash i vikendet. Çka vikend e desjo? Kurgjo, hala janë të lira një cent, kurgjo s'thash. Aha, aha. Nejse, aj, më fal. Se m'u këputën prangat e këqija. Qa po shkujmë të të Shkuj që aty 210 metës, shkuj shpejt. 210 metës. Veç jo këto flokë që i ka si libër, në rështë të treja që i ka që. Të trejat, okej. Po. Në rregull. Një poster shkru ma qiljetës, të mirë. Çka? Poster që e ka një kështu. Poster. Po. Krejt komplet, ha? Po dhe, komplet. Po s'po ma zeti, kështu çfarë letre kam? Ha, shkuj veç çka sipër, baba, veç çka sipër. Shkruje. Okej, hajde. Qa po morëm çaj? 2 kila çaj shkruj. 2 kila çaj. Ha, bash mirë, komandant. Pse? A di tash Bajrami nga, Po. Te morëm dhe të natë, Po. të qesëm gjigimat, i ke po që shishlan, të kinojq. Te morëm të përzim çajin është gardianit, ta Po, të na cing, këshirë, cing, na cing. të përzim, laka, laka, Ti laka. të zemra gardionit. Kup, që nga ma si pikë. Shkruj që aty. Tjetër, qa po shkujmë? Shkruj diçka ushqimore. Ushqimore. Po. Shka të merr me një komandant një 12 litra tamël? Te budallje. Jo ato më lajvan, shkruj vistazat. Pse, tamlin ku? E kem këtu si letër për mas në poster. Hajde shkruj të vistazat. Aha. Po, shkruj vistazat. Okej. Ani, ani pe marr një kofe të madhe. Pse kofe? Po tamël paskum. Po. E marr në herë zonë në gjatë, në i përpet që jesum qështu. Hallaj mirë, ki ball, ball, ball këtu. Pa? A e shem gardianëve? Ja qoj mirë. A u kry? Hajde. E hajde. Hajde. He.